kam të gjithë për shkaqje të brendshme brenda opozitës, por edhe për shkaqje që shkojnë përtej opozitës. Kur themi për shkaqje të brendshme, ka të bëjë me faktin dhe kemi përgjegjës të gjithë që nuk gjetëm gjuhën e përbashkët për të qenë të unifikuar. Dhe pastaj kur dalim përtej opozitës, të gjithë e pamë që ne nuk kishim përballë Partinë Socialiste, por kishim sistemin. Dhe këtu nuk kam një opinion të Ferdinand Xhaferit, por kam raportin e Odirit, që thotë që pati presion mbi votuesit. Kam raportin e Odirit që thotë që u përdor administrata. Kemi raportin e Odirit që thotë u përdorën burimet shtetërore. Kemi sistemin gjyqësor që e kanë parë të gjithë shqiptarët që për një vit i la proceset varë duke përjetuar, duke për cilë një mesazh që dobësonte opozitën. Pam dhunën verbale që ushtroi Zoti Rama në fushat. Ne pam një kryeministër që vishej si për vitin 2030 dhe fliste dhe këndonte si për vitin 1530. Pra ishte postmodern në luk dhe fliste si në mesjet. Nuk mund të flitet në 2023-in që unë qyteteve nuk do t'i jap fonde, njësoj si perandëria otomane kur donte të pushtonte, thonte që do ju pres ujin. Dhe këtu pra me gjithë se opozita kishte gjithë sistemin kundër, Rama bashkë me sistemin nuk mori dot më shumë se 750.000 vota. Problemi shtrohet pse opozita. Pse opozita këtë përgjigje po jap? Lutem, pse opozita nuk shkon dot, nuk është në gjendje të tërheq edhe 6% të shqiptarëve? Pse opozita nuk shkon përtej 500.000 votave? Dhe këtu unë jam konsistent në qëndrimet e mia. Leadership i opozitës, Zoti Berisha, me të shkurën e tij, me hipotekën që përfaqëson, me të mira dhe ndjesitë e veta, dhe me marrëdhënie që ka me ndërkombëtarët, nuk projekton perspektivë për të ardhmen për më shumë se 500.000 shqiptarë. A duhet largohet? Ky është një mesazh i qartë që duhet ndryshoj lokomotiva e trenit opozitar. Dhe kjo nuk ka asgjë me të keq me Zotin Berisha. Ne kemi pasur 13 vite e kemi pasur 13 vite drejtues, e kemi pasur 13 vite lokomotiv të trenit opozitar, me të mirat dhe me gabimet tona, dhe vjen një moment që mund të bësh një hap mbrapa. Unë e kam thënë dhe vazhdoj ta them, me Berishën në krye, kjo punë nuk bëhet, por dhe pa Berishën nuk bëhet. Që tregon që Berisha fare mirë të bëjë një hap mbrapa, Berisha mund të jetë vagon, Berisha mund të jetë vagoni i këtij trenit opozitar, një vagon shumë i rëndësishëm, ne na duhet një leadership që është në gjendje të projektojë një marrëdhënie tjetër me faktorin ndërkombëtar dhe të jetë në gjendje të projektojë më shumë se 500.000 shqiptarë të dalin në votim. Dhe kjo kërkon leadership, kjo është puna që mbetet për të bërë. Kërkon një leadership të ri dhe ky leadership do afrojë të tjera burime njerëzore dhe njëkohësisht do afrojë edhe tjetër alternativë. Deri tani nuk jemi më në çështje opinionesh, jemi në evidencë, si me 6 mars dhe me 14 maj, leadershipi aktual i opozitës me hipotekën që ka dhe me marrëdhëniet që ka me ndërkombëtarët nuk projekton besim për të ardhmen për më shumë se 500.000 shqiptarë. Kur flisni për leadership të ri, e përjashtoni rikthimin e Zotit Basha? Unë do të thoja që në mënyrë të padiskutueshme edhe Zoti Basha ka rolin e tij për të luajtur, por kur themi që leadershipi i Zotit Berisha nuk projetoi dot më shumë se 500.000 mbështetës, kuptohet që gjithë secili duhet shofi nga vetja, kuptohet që edhe grupimi jon ka marrë ato rezultate që ka marrë dhe në mënyrë të padiskutueshme ne mund të jemi pjesë e një zgjidhje që shkon për te nesh. Cila mund të jetë kjo? Keni ju një zgjidhje si deputet? Na duhet leadership i ri. Na duhet leadership i ri, një leadership që në mënyrë të padiskutueshme projekton perspektivë për më shumë se 500.000 të mundur brenda grupit tuaj. Nuk ka zgjidhje tjetër. Ky është presioni që duhet bër. Ne duhet jemi pjesë e kësaj zgjidhje. Kur themi që Zoti Berisha nuk është zgjidhje, në mënyrë të padiskutueshme ne jemi evidentuar me evidencë, jemi edhe më pak se Zoti Berisha. Si shkohet e një leadership i ri të Xhaferit? Kjo është punë që shkon për te me e, jemi të gjithë që duhet t'japim një kontribut. Unë e thash shumë mirë, ne mund t'jemi pjesë e kësaj zgjidhje. Të gjithë e kemi parë që ne që jemi këtu nuk projektojnë dot më shumë se 500.000, t'japim kontributin që t'na vinë një leadership i ri që mund të shkojë për te kësaj. Faleminderit. Faleminderit.